Kryeministri Edi Rama ka reaguar sërish për sulmin online ndaj disa bizneseve të njohura në vend me review negative nga mijëra adresa. Përmes rrjeteve sociale, kreu i qeverisë shkruan se ekonomia jone e turizmit u godit pabesisht nga terrorit digjital mbi sipërmarrjet mikpritëse në kulmin e sezonit. Gjithashtu Rama ka shpërndar një artikull të Medias dhe Tirana Examiner ku shpjegohet se si u organizua sulmi online ndaj bizneseve. Artikulli Tirana Examiner shpjegon se si një organizim i motivuar politikisht u kthye në agresion ekonomik kundër vendit dhe familjeve që jetojnë me turizmin, shkruan Rama. Gjithashtu, një lajm i mirë është dhe fakti se Google ka filluar pas ditën e së premtes të rikthejë në gjendjen fillestare të para 4 ditëve review-t e 10 bizneseve të sulmuara nga komanda e revolucionit. Pas aplikimit të bizneseve për sulm të koordinuar dhe pas verifikimit nga Google, gjithmundi i revolucionit shkoi dëm. Në të njëjtën kohë, të gjitha llogaritë mashtruese të revolucionit kanë hyrë në listën e zezë të Google dhe nuk bëjnë dot më review. Madje disa prej hoteleve u ka rritur renditjen për shkak të verifikimit të sulmit. Policia po heton këtë skem kriminale, ndërsa kryeministri Rama garanton se me ndihmën e Google, faqeve të sipërmarrjeve do t'u rikthehen yjet e merituara me punë e mund të madh.